Kjo është një çështje që në gjykimin ton ka qenë dhe mbetet një çështje e të drejtave dhe lirive themelore të njeriut, që mban parasysh përgjegjësinë individuale dhe jo kolektive, siç ky parim është i konsakruar gjërësisht në të gjitha konventat e lirive dhe drejtave themelore të njeriut, që s'dyti i kryon liri lëvizje dhe akses lëvizje çdo shtetasi që ka origjinë çanë, çka është në fakt rasti edhe një pjesë të mirë tyre që jetojnë edhe sot e kësaj dite në Greqi, apo që kanë lëvizur pas 90-s nga Shqipëria në Greqi, dhe streti që kryon mundësi për të gëzuar pronat në përputhje natyrisht me legislacionin e vendit në fjalë, rastin konkret të Greqisë.